Mirë se vini në shtëpinë tonë, është gjithmonë kënaqësi të jemi në shoqërinë tuaj. Mirë se erdhët, dashur miq. Sot kemi vendosur të flasim për një produkt i cili është elitar. Kështu ka qenë gjithmonë, e kam përshtypjen kështu të jetë gjithmonë. Në fakt kemi vendosur të flasim sot për fazanin. Është një shpend shumë i bukur, shumë i shijshëm, për shumë vite ka qenë një ndër arktimet më të mëdhaja të mbretërve, duke gjuajtur pra me gjuetia e fazanëve, megjithatë ditët e sotme është eliminuar pak si traditë, se helbet e bëhet edhe pak makabre deri diku. Megjithatë po, mishin e ka të shkëlqyer. E ka shumë të shijshëm, ka teknikën e vet të gatimit. Më parë, ashtu si edhe Albani, familjet aristokrate e kishin pjesë të tavolinës, familjet aristokrate europiane, por edhe ato shqiptare. Ne sot do të flasim për fazanin. Fillimisht do të njihemi me historikun e fazanit prej ardhjen e deri në ditët e sotme. Fazani e ka origjinën e tij nga Azia dhe thuhet se është prezantuar për herë të parë në Evropë nga Fenikasit, një popull lundërtarësh që jetonte në lindjen e mesme rreth 2000 vjet më parë dhe bënin tregti me shumë popuj të tjerë. Anijet e tyre shkëmbenin mallra në të gjithë pellgun e Mesdheut, por edhe më larg, deri në ishullin e Britanisë Madhe. Ndër shpendët egzotik që ata tregtonin ishte edhe fazani. Por një përhapje më të gjerë ky shpend do ta kishte gjatë sundimit romak. Oficerët e ushtrisë romake e sillnin këtë shpend nga Azia dhe e mbashtonin pranë vendbanimeve të tyre, pasi mishi i tij ishte shumë i pëlqyer. Prezenca e mishit të fazanit në tavolinat e banketeve romake u kthye në simbol për të pasurit dhe familjet me pushtet politik, të cilët donin të tregonin përmes ushqimeve statusin e tyre në shoqëri. Me kalimin e shekujve, fazani u përhap në pyjet e Evropës, duke u shumuar në gjendje të egër. Në mesjet, fazani u kthye në ushqimin e preferuar të murgjve të krishterë, të cilët e mbashtonin në manastiret e tyre. Dokumentat e kohës tregojnë se në banketin e shtruar me rastin e inaugurimit të kryepeshkopit të Yorkut në vitin 1465, në tavolinë shurbyen mbi 200 fazan. Ndërkohë, thuhet se mbreti anglez Henry VIII mbante në oborrin e tij një murg francez, posaçërisht për të mbashtuar fazanët. Me shpjegjen e armëve të zjarrit dhe përdorimin e tyre në gjueti, fazani u kthye në objektivin kryesor të këtij sporti kudo në Evropë. Natyra e egër dhe e fshehtë të këtij shpendi e bënte gjuetinë e tij shumë tërheqëse. Për më tepër, fazani është një shpend shumë i ngadalt në fluturim, dhe pasi ai trëmbet nga vendi ku është fshehur, bëhet një shënjestër shumë e lehtë për gjuetarët. Gjuetia e tij u bë aq popullore sa e paksoi ndjeshëm numrin e tyre në pyje. Për shkak të kësaj situate, në disa vende u ndalua me ligj gjuetia e fazanit me armë zjarri. Ai mund të gjuhej vetëm me hark. Në shekullin e 18 dhe 19 në Evropë filluan të silleshin edhe racat të tjera të fazanit që ndryshonin nga fazani i zakonshëm. Për shembul, fazani i Kinës, i cili dalonte nga të tjerët, sepse kishte një unaz me ngjyrë të ndezur rreth qafës. Po ashtu, nga India u prezentua fazani me bishtë të gjatë, ndërsa nga Japonia u importua fazani me ngjyrë jeshile. Kudo që naturalistët dhe princat europian që udhëtonin në Azi hasnin në një rast të re të fazanve, ata e sillnin atë në Europë. Kështu u sollën nga Mongolia dhe nga Afganistani fazan, të cilët ishin më të mëdhenj në trup se racat e tjera. Të gjitha këto raca mbashtoheshin në zona të ndryshme të Europës, në tokat e familjeve aristokrate, kryesisht për të ushtruar hobin e gjuetisë. Sot fazani është një shpend i zakonshëm i pyjeve evropiane dhe amerikane, por edhe një nga shpendët më të mbashtuar në ferma të ndryshme. Tani është momenti që ne të gatuaj, me mua në studio është Rubenci, kuzhinieri i shtëpisë tonë, më i preferuari. Përshëndetje. Mirë se erdhe edhe sot, do të gatuajmë një produkt të veçantë siç është fazani, kështu që pres nga ty spektakël në kuzhinë. Do bëjmë një pjatë të bukur edhe të shijshme. Mirë, themi për bërësit që kemi shtruar në tryezë, unë do t'i them një nga një dhe më pas do t'i përshkruajmë ashtu siç duhet me Rubencin. Kemi vendosur sigurisht gjalpin vital me të cilin do të gatuajmë, është shumë i mirë dhe ju sugjerojmë në fakt edhe juve. Ndërkohë, gjalpi vital do të përdoret për të gatuar fazanin e ditës së sotme, produktin
që do të jetë kryefjala e emisionit. Kemi marrë aceto. Aceto balsamike, po. Kemi marrë gjithashtu edhe fazanin e marinuar, do të tregojmë më pas fileto fazani. Fileton e fazanit. Që kemi filetuar. Më pas do të përdorim për këtë recetë reçilin e frutave të pyllit. Vazhdojmë me përbërësit e tjerë të recetës, është mjalti, që do tjetë pjesë e shëqërimit të fazanit. Kemi marrë pak njëse shtetë e tretur në ujë, për salcën, për të lidhur, qumësht, sheqer, krip. Këto janë një pjesë e përbërësve. Ndërko, një pjatë tjetër me përbërës që do tjenë të kësaj recete, është dhe kjo me zarzavate të freskëta. Kemi marrë lule lakrën, patate, pak hudhër, erza, ginger, karotë. Edhe recel fiku. Disa lloje reçelërash. Sepse fazani shkon shumë me gjërat e ëmbla, tripura. Të kombinuara bukur, ashtu si pjatat aristokrate. E marrim pak fazanin e marinuar, tregojmë se si e kemi marinuar atë. Fazanin është... e kam filetuar. Po. Kam marr pjesën e filetos. Edhe kam hedhur vaj, verë, verë të bardhë. Po. Ginger edhe hudhër. E kam lënë një ditë, më përpara të ma, sepse nga natyra fazani është se si i fortë si mishi. Mishi është i fortë, dhe kryesisht kështu ndodhë me egra. Gjerat të egra, sepse nuk kanë ushim të koncentruar, edhe mishin e kanë të fortë. Pa, ama ushimin e kanë të përzgjedhur. E kanë të shishme shumë. Mirë, dhe e kemi vendosur në marinim, pra kështu duhet veprojmë kryesisht me mishrat e egër. Po. Duhet i lëmë shumë kohë në marinim, ndaj dhe ne ashtu i kemi vendosur në studio, kemi vendosur një fazan i cili është në gjendjen e tij normale. Këtu e kemi vendosur të marinuar me erza, me pak portokall, me ginger, mund të jetë edhe grapefruiti gjithashtu pjesë. Erzat nuk shkon shumë, edhe portokalli shkon. Tani fillojmë me recetën sepse shoh që receta do të ketë punë gjatë ditës së sotme. Në fillim do marrim patatet. Patatet. Të vogla. Do marrim disa. Pasi i kemi larë. Po, i kemi larë më përpara. I hedhim në ujë me krip. Po. Do marrim edhe karotën. Edhe karotën gjithashtu. Okej. Iku e para. Iku e para. Do marrim qumësht. Unë do të... Në të nxerë tjetër. Shtoj pak nxehtësi që të bëhet më shpejt. Që të jemi në regull me minutajin. Në anën tjetër, do të vendosim qumështin. Qumështin, që do bëjmë pure me lule lakër. Pure me lule lakër. Do të azbusësh në fakt shijen e fort të lule lakërës. Po. Duke e do marim tër lule lakërën, do të apresim ollë. Po. Kubike, që do bëjt më shpet. Duke që kemi nduar shumë për këtë recetë. Po. Është një recetë speciale në fakt. Shkojnë në të gjitha përbërësit. Një kolibrohet shia. Pa. Gjithsesi, në fund fare, varet edhe nga mënyra se si do të servirët. Dekoro, po. Dekori është gja... Në sasi të vockla. Të vockla, po. Lule lakrën e keni kaluar në qumësht. Kjo është edhe një mënyrë që ju mund të bëni supën. Jo do mos dëshmërisht vetëm me qumësht, por qumështin mund t'ja hedhim për t'askut. Edhe këta do hedhim në ujë, ta për dekorin, tjetër. Tjetër. Do marim recelin e fruta pyllit. Po. Dhe do t'a kalojmë në tigan. Tigan, po. Të ndimoj me sobën, apo ja ke mësuar? Jo, mirë. Po bëjmë tre procedura në të njëjtën kohë. Do hedhim pak ujë. Po, hedhim pak ujë. Tre procedura në të njëjtin moment. Në një tenxhere kemi vendosur qumështin me lule lakrë, të zihen, pasi do të bëjmë një salcë kremoze shumë të mirë, dhe procedurën do të na e tregoj Rubenci. Ndërkohë, në një tenxhere tjetër, po. Odha fruta pyllit. Pak ujë. Ujë, aceto balsamike. I japim ngjyrë edhe shije. Jep një që i jashtë zakonshme. Në salca, do të apërzijemi pak. Shohim si e kemi gjendje në sopës, okej, në regull, në regull. Jemë mësuar me studion tonë. Pra me një herë, reçeli me fruta pyllit duke i hedhur pak ujë dhe aceton, fillon dhe bën atë masën kremoze. Sheqer. Por pëse po ishton prapë sheqeri, sepse normalisht mendohet që ka reçeli. Aceto, aceto ka nevoj për qëqerë. Po, njaltë. Njaltë.
Një marinim shumë i mirë, në fakt kam përshtypjen i fileto së fazanit mund tjetë edhe me mjalt. Po. Me mjalt, mjalt me kos. Portokal. Edhe kosi e zbut shumë mishin edhe... në momentin që marinohet me të. Po, do t'a lemë të zjej. Po. Do me thënë të lidhet salca. Mirë, themi se çfarë kemi bërë deri tani për të qënë të sakt. Këto janë pjata po. Që vinë rallë. Në shtëpit tona, nuk mund bëjmë çdo ditë fazan, po ama atë ditë që do t'a gatuajmë fazanin, duhet t'a bëjmë në mënyrën më të mirë të mundshme, duke e shoqëruar me të kripur, me të ëmbël, me recelera të mirë, kryesisht me ato të frutave të pyllit, dhe me mjalt, keni sugjeruar ju. Tani presim të zjej në perimet, pa. Të lidhet salca, t'a bëjmë purenë, disa gjëra duhet të bëjmë, e ditë që janë shumë, por... Do dalin në të njëjtën kohë të gjitha edhe to. Po, edhe do bëjmë një pjatë shumë të bukur. Serviren bukur bukur. Në një tenxhere kemi vënë zarzavatet, që janë po. Karrota, patatet edhe pak lule lakë. Al dente do t'i lëmë edhe patatja mos bëhet shumë e qultë, sepse do të kalojë një fazë edhe në skuqje, por edhe në pjekje. Sa të bëhet gati patatja dhe karrota, do marrim tigalin e zgarrës, edhe to skuqim fileton e pulës, pataten, edhe do t'i futim në furë. Fileton e fazanit. Po. Ndërkohë, salsa kremoze, e cila mund të përdoret sigurisht edhe për lloje të tjera të mishrave, që mund të përdoret edhe tek mishi i gicit, mund të përdoret edhe tek fileto e pulës, është ajo që Rubenci ka menduar së bashku me recelin e frutave të pyllit, të kaluar në tigan me pak ujë dhe me pak aceto, ndërkohë që po vlon masa që kemi vendosur. Te salsa do hedhim pak gjalp, do hedhim pak vital. Ti japi më shumë jetë, të ndihmojë me Vital? O, s'ka problem. I bën të gjitha vetë. Ti do bësh purenë. Do bëj purenë, unë e kam shumë të thjeshtë, kam aparaturat e duhura. Po. Pak gjallë do kjo. Ndërsa për purenë shoqëruese, Rubenci ka menduar që të kaloj në zierje qumshtin me lule lakrën. Po fish të thatë pse i ke marrë për këtë recetë? Ashtë, do ta qoj si marmelatë. Do me thënë, si dekor, pa. Do jetë kjo. Si që është. Si që është. Do ta bëj me kynel, me lugë, formë, edhe do shoqërohet. Do jetë si dekor. Kam besim tek përfundimi i recetës tënde. Edhe një tas të vockël me lule, me rozmarin, për dekor. Rozmarinën mund ta përdorim në fakt edhe tek pjesa e gatimit të mishit. Bukur janë detalet. Ja ku jemi. Një presim. Ndërko, themi edhe njëherë mënyrën se si e kemi marinuar ne fileton e fazanit. Fileton e fazanit e ka marinuar me vaj. Me vaj ulliri. Jo vaj ulliri, vaj... Me vaj misi? Po. Vredili? Po. Po. Udhra? Ginger? Vertë bardhë, ginger edhe udhër. Sepse... Vera e zbut mishin e fazanit që është i fort nga natyra. Në regullë. Mirë, tani. Tani. I eqim këto, eqim lule lakrën. Po, kemi... E kemi gati. Kemi gati, ja të ndihmoj unë. Ska problem. Unë i marrë të gjitha për një erë. Po, oke, shumë mirë. Tani, do të eqim edhe këta. E heqim. Dhe ja. Shumë mirë. Kur punoj edhe bëjrë mujë. Do vëjmë tiganin. Po, normal, që është guzhina. Pistojmë këtë. Ja, e ullim pak në zëtësin. Në regull, tani do të marim tiganin. E cojmë këtu. E zgarës. Po. E cojmë maksimale. Po. Ti bëjmë shpetë. Bëjmë shpetë. Bëjmë pak gjallë. Bëjmë pak vital. Pasi në këtë tiganë, ne do të kalojmë patatet. Patatet. Të marrin një faqe, i themi. Po. Kalojnë patatet dhe gjithashtu... Edhe fileton e fazanit. Edhe fileton e fazanit. Ska problem. Jo, në regull. Helem, ska që. Ja të ullë në zëtësim. Dodi edhe kjo. Ka pun guzhina. Okej. Në regull e kemi gati tiganin. Tigani është gati. Të marrë pak nxehtësinë e dur. E, s'ka problem. E kemi gati, po thuaj se. Ta ullim në mes, edhe jemi super. Gjëndja ambisob është kjo.
Lule lakra që po vlonë së bashku me qumshtin, salsa kremoze që po bëhet me frutat e pyllit, me salsa pak aqeta. Salsa do lidhet në fund me pak nisështë, do trashet. Ta një presim vetëm purena. Purea është dhe ajo drejt fundit, ndërko vendosim dhe patatet sepse mishin tiganin e kemi gati. Okay. Dhe jemi pothuaj se drejt fundit të realizimit të kësaj recetën, e cila në momentet e fundit do të kaloj në furë. Në furë. Çdo herë fileto janë në krahën e lëkurës, ja. Në fillim. Po. Pra mos harrojmë që është fileto e fazanit e marinuar një natë më parë. Vendosim edhe karotat, të cilat i kemi kaluar pak në zgjerje. Në fakt patatet, këto lloj patates, kryesisht përpara se ju t'i kaloni në furrë apo t'i kaloni pak në zgar, mirë është që t'i zihem 10 minuta maksimume. Dhe bëhen shumë të mira, bëhen të buta, të shkripta. Po të marrim pjesën e dekorit. Tani, edhe pak do pure. Kemi gati. Unë kam punën. Bëjmë puren me lule lakër dhe me qumësht. Jedim pak kripë, piper, edhe vitali. Besoj nuk të duhet në të gjitha lule lakrat. Mjafton kaq. Edhe pak. Edhe pak. Pak. Po. Pra salsa kremoze është kjo që do bëjmë tani me qumësht, me lule lakër, me pak gjalpë vital, me kripë dhe piper. Okej. Okay. Kaq është mjaft. Edhem piperin. Edhem edhe kripën. Marim edhe gjalpën. Edhe pak vital. Uta. Ja. Uta. Shtia. Kjo është një tjetër, sepse po mësojmë disa receta në të njëjtën kohë. Kjo është një tjetër mas kremoze që mund të përdoret për shoqërimin e mishrave. Apo jo, Ruben? Po, po. Filet është gati, e do t'i futim në furë. Në kemi ndezur më parë. Oh. Gati. Ok. Në regull, apo të hedhim edhe pak lule lakër? Edhe pak lule lakër, duhet të hedhim. Edhe pak lule lakër. Ta. Ok. Shumë mirë. Se si është arritur. E kemi bërë pure. Shumë. Tani çdo bëjmë, Rubens? E kam vënë në furë. Po. Çileve, e do bëjmë salcën. Bëjmë dhe salcën. Dhe më pas do ta servim. Pra, procedura në furë është maksimumi 5 minuta, por fura duhet të jetë e ngrohtë. Sa të marri skuqen në sipërfaqe. Mirë. Kemi shumë mirë. Është perfekt. Tjetër. Çfarë do bëjmë tjetër? Tani do lidhim salcën. Do ta bëjmë salcën edhe më kremoze, salcën me fruta të pyllit, të cilës i kemi shtuar pak mjalt, aqeto dhe ujë. Po e marrim nga fura edhe bëjmë servirje. Jemi gati për të servirur recetën në këto momente. Ja, vetëm pak e kemi kaluar në furë. Lidhim salcën. Po. Varet edhe sipas dëshirës, mund ta lënim edhe më shumë, por duhet ta servirim.
Dhe tani jemi gati shumë, për të bërë servirje. Në furën. Edhe është bërë shumë e mirë salsa. Salsa po, edhe pak. Ka arritur atë masën. Të lidhet më shumë, pak më shumë. Pra për të lidhur salsën, një ide ishte kalimi e, pak nisështë. Uje, sheqer, edhe mjalti. Mjalti ta lidhë, edhe gjalpi kryesorja e lidhjes. Okej, gati është. Gati për servirje. Tani, marim pjatën. Tani nis, mund ta vendosësh përpara pjatën? Ah, okay. Që të kemi mundësi ta shohim. Heqim edhe këtë. Merremi me servirjen, e sigurt që si shtrat do të përdorësh mas puren. Shtrati i pjatës është pureja, e cila mund të kalohet edhe pak në sit për të bërë edhe më e butë, por e kemi shumë mirë. Jo, jo, shumë mirë është. Është pure me qumësht edhe me lule lakër. Jaft. Jaft. Marim. Vendosim. Fili, është pak e ngrot, vendos ashtu, se duket bukur gjithsesi edhe ashtu. Po. Shumir. Karota. Karota. Të kaluara pak në zjerje edhe pak në pjekje. Po, patatet. Në zgar. Patatet. Reçeli. Tani, edhe reçel fiku, edhe reçel... Edhe fruta pili. Shumë bukur. Po zgjedh dhe lugët. Bukur. Re, kjo është pjata. Kemi marrë fileton e fazanit, të cilën kemi marinuar një ditë më parë, me pak verë, me ginger, me hudhër, me vaj. Kjo është një marinim që mund t'i bëhet fazanit, pulës, mishrave. Në përgjithësi. Reçeli është gati. Reçeli fikut është reçeli fiku gati, ndërkohë që një tjetër shoqëruese është gjithashtu edhe lakra që ka kaluar në zjerje me pak krip, së bashku me zerzavatet e tjera. Dekor. Kemi bërë një pure lule lakre me qumësht, me lule lakre, pak krip, pak piper gjithashtu. Një dhe në fund fare, do të hedhim edhe salcën. Salcën me fruta të pyllit. Që në përmbajtje, në momenti që ka kaluar në tigan, i hodhëm pak mjalt, pak sheqer, pak krip, pak aqeto. Pra është shumë ndërlikuar si pjatë, me gjitha të kombinimet, janë ato kombinimet që ju dini të bëni shumë mirë në kushin. Doni... Të vendosim edhe një lule, duke qënë se kemi natyren në pjatë, dhe lulet janë shumë në modë, kohët shko... e fundit. Edhe... Pjata tonë është gati. Pjata është, Ruben, si ka menduar këtë herë, është kjo, të lumë shinduar. Faleminderit. Ne do të shkëputemi për reklamat e vijojmë e emisionin. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpin Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.